Alban Velo 30 vjeç djalin një punojnë si polici është arrestuar nga uniformat blu si bashkumpontor në vrasjen e biznesmenit Edmond Papa me 16 dhjetor në Selit. Policia ka shpallur në kërkim dhe edhe dyshuarin tjetër si autor me iniciale AB 44 vjeç. Krimi besohet se ka motive konfliktet e vazhdueshme dhe larja e sapave mes grupeve të trafikut të drogës. Ora News mëson se identifikimi i këtyre personave është kryer nga kamerat e sigurisë si dhe nga përgjimet. Për disa ditë biznesmeni Edmond Papo është ndjekur vazhdimisht nga Alban Velo, përfshirë edhe ditën e njarjes. Një burimi tha ora një se pikërish me datën 16 djetor, autori dyshuar ka levizur në zonë me një makinë tip smart dhe ka parkuar në afërsi të lokali duke pritur viktimën. Sa po papa ka dal nga banesat të të vëllaj dhe i është afruar bar kafes, në atë moment 24 vjeqari, i është afruar dhe ka hapur zjarën bi viktimën. Pas është siguruar se e ka eliminuar fizikisht i dyshuar e është futur në prorugica ku e priste Alban Velo me një makin tip Audi A4 me të cilën janë leguar. Rëth 4 dit pas krimit, Velo ka dal nga Shqipëria drejt Francës. Policia Tiranës ka marrë më hertë informacion se Alban Velo do të kthej në Shqipëri dhe me datën 31 djetor i janë vendosur prangat sa po ka shkelur në aeroport. Gjatë marrës në pyretja i ka muhuar të ketë lidhje me vrasin e biznesmenit Papa. E mi gjitha të, Dretoria e Përgjithshme Policis ka pezulluar nga detyra në Komisariatin nr. 4, Inspektorin Dilaver Velo, që është babaj i të arrestuarit. Gjukata e Tiranës ka caktuar masën burk pa afat për Alban Velon, edhe psa e mbajti që ndrim më hues. Por policia thot se ka siguruar prova që e lidhin velun me Aleksandr Sadikajn të vrarë me atentat në tritol disa muaj më parë në autostradën Tiran-Elbasan. Në këtë foto shiko në një ambient një lokali Alban Velo dhe Aleksandr Sadikaj. Policia thotë se ato ishin lidhje në kusht qoqëror me njëri tjetrin. Dyshimet janë se velu se bashku me autorin tjetër janë paguar për të vrarë Edmond Papën si hakmari për ekzekutimin e Sadikaj. Këj fundit, dy ditë pare se të vrite me shpërthim në makinë ka pasur një takim në Sarand me biznesmenin Edmond Papa në hotelin e ti. Biznesmeni ekzekutuar me 16 djetor në Tiran është proceduar e dënuar më herët në Greqi me 7 vjetë heqilirije për trafik narkotikës.